Përshëndetje të gjithëve. Nëse po e shihni këtë video do të thotë që keni qenë pjesë e këtij kanali në një moment të jetës tuaj dhe për këtë ju falenderoj shumë. Ky kanal ka nisur si Ilir Vlog, një hapësirë personale ku kam ndarë mendime, përvoja, biseda dhe shumë prej jush e keni ndjekur pikërisht për këtë. Por me kalimin e kohës kemi kuptuar diçka, që ky komunitet mund të jetë shumë më tepër se kaq. Prandaj, kemi vendosur që Ilir Vlog të transformohet në një media digjitale me emrin iMedia. Një hapësirë ku nuk do të jem vetëm unë, por edhe zëra të tjerë. Dua ta them shumë qartë që vlogjet e mia do të vazhdojnë. Podcastet e mia do të vazhdojnë. Asgjë nga ajo që kemi ndjekur nuk po zhduket, por përveç tyre do të kemi edhe formate të reja që do të zbulojmë së bashku hap pas hapi. Ne besojmë që informacioni, diskutimi dhe perspektivat e ndryshme janë më të vlefshme kur ndahen nga më shumë se një person. Ky nuk është një ndryshim për t'u larguar nga ju, por për të ndërtuar diçka më të madhe bashkë me ju. Faleminderit.